Ministrja e punëve të jashtme e Kosovës Meliza Aradinaj Stubla ka reaguar ashpër pas deklaratave të ministrit të mbrojtjes së Serbisë Aleksandr Vulin, duke I cilësuar ato si të papranueshme. Ajo ka kërkuar që faktori ndërkombëtar të mos heshtë. Kemi një deklaratë zyrtare nga Ministria e Mbrojtjes së Serbisë ku I quan me gjuhë raciste diskriminuese e fyesë shqiptarët, duke ju referuar fondit ndërshtetëror që kemi krijuar mes të dyja qeverive. Prandaj, për këtë do duhet të ngrihet zëri ndërkombëtarisht dhe faktori ndërkombëtar të reagojë, ka thënë ajo.